Pandemia e koronavirusit po varton të godas vendin ton, ku bilanci i humbjeve të jetës dhe prekurve të rinj po bën alarmante. Për këtë arsye, mjekët që janë në vijën e parë të luftës në COVID-19 apelojnë për shtimin e kujdesit nga ana e qytetarëve. Ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogirda Manastirliu ka publikuar video mesazhin e Andrin Tahirit, shef shërbimit toksikologjisë klinike në QSUT. Mjeku thekson se situata epidemike do të vazhdojë ndaj duhet përshtatim këtë lloj situate duke edukuar sjelljen ton. COVID-19 konsiderohet si emergjenca më e rëndë në nivel global. Ju flas si mjek, si koleg, si prind dhe si biri i një nëne të moshuar që rrezikon me situatën që është. Është e dukshme që situata e epidemisë do vazhdojë. Do vazhdojmë edhe ne të përballemi. Por duhet të dimë të përshtatemi me këtë lloj situate duke edukuar sjelljen tonë. Ju lutem, bëni kujdes. Respektoni rregullat e higjienës. Evitoni ardhet e panevojshme në spital. Kujdes me distancimin social. Maska, kaq e thjesht për të mbajtur dhe kaq e lehtë për të vënë. Jemi përballë një realiteti jo të lehtë. Pothuajse çdo ditë ministria e Shëndetësisë publikon mesazhe të ndryshme të mjekëve për ndërgjegjësimin e qytetarëve.